Në nëntë muajt e fundit të këti viti në zonën më të gjërë të Tetovës, në aksione kontroluese, kontrole të intensifikuara ose të regulta, janë nëregistruar 6551 e kalimet të shpetsis maksimale të lejuar, brenda dhe jashtë vendbanimit, si dhe 527 parakalimet të paregullta. Numri me i i shkeljeve të tila janë zbuluar në autostradën Gostivar Tetov Shkup, në rrugët rajonale Tetov Jashinës dhe Tetov Volkovi si dhe në hyrje të Tetovës, gjegjesisht në rrugën Iliria. Ndër të kalimet e shpejtsis, veçanërisht në, në autostratja janë në registruar disa shkelje edhe për më shumë se 70 km në orë. Ndërsa në zonë të populuar shkeljet zakonisht të konstatuara, shkojnë nga 30 në 50 km në orë. Të gjitha shkeljet e tila të trafikut janë kompletuar me parashtresa adekuate, në përputhje me ligjin për Sigurinë në komunikacionin rrugorë. Në periudhe në fjalë, shpejtësia e pa përshtatur si pas kushteve të rrugës, ishte shkaku i gjithsej 216 aksidenteve të trafikut, për shkaktet të cilave, endem betet shkaku nëmër një i aksidenteve të ndodhura, endjekur nga kryerja e veprimeve të paregulta dhe parakalimi i palejuar. Aksidentet e shkaktuara nga te kalimi i shpecis, shpesher kanë përfunduar me pasojat më të rënda për pjesë marsit e trafikut.